Partia ime jeni ju, Dibra dhe Dibra Fibran dhe Fibran të mi do t'i bashkangjitem vullnetit të shqiptarve për t'i dhënë timonin e Tiranës dhe ju jap fjalën se bashkë me Tiranën do t'a bëjmë rrugën e Arbërit brenda këtij viti. Dhe për këtë ju garantoj do jap fjalën se nëse kjo nuk do të arrihet, unë do t'a gris mandatin, ashtu si të kam thënë. Bashkangjitem me Tiranës dhe ju siguroj se vota ime në parlament do të shkojë për Tiranën dhe Shqipërinë dhe asnjëherë për Tepsinë. Dhe një herë ju falenderoj nga zemra. Më keni dhënë një kënaqësi të veçantë për gjithë respektin dhe dashamirësinë që keni treguar ndaj meje, ndaj familjes time. Jam e pikur që nuk do të zgjenjeni. Jo vetëm për katër vitet e ardhshme, por për gjithmonë do të jem pranë jush dhe krajush, duke punuar për ju, për Tiranën dhe Tiranën.